Që për i vitit 1996, shqiptarët janë mësuar që së bashku me qmimin e produktit në fatur të paguajnë edhe tatimin bi vlerën e shtuar. Një taksë në konsumin, baza e të gjithë sistemi tatimor në vend, peshen e të cilës në funden e të gjithën qytetari. Pre aplikimit për her të parë në masën 12.5%, ndryshimet në të kanë qenë të shpeshta, në 1997 ajo u rrit në 20% të qmimit, norma që paguajmë edhe sot për pjesën më të madhe të malrave dhe shërbimeve, për gjatë viteve kanë ndryshuar edhe pragu i regjistrimit të bizneseve për regjimin me të vëshë në bas të gjiros vjetore. Në fillim, këj prag ishte 2 milion lek, për të rritur në 5 milion, e më pas 8 milion lek, e për të ullur sërisht në 5, e më pas në 2 milion, e së fundmi me fillimin e pandemis për të rritur në 10 milion lek. Të shpeshta kanë qenë edhe ndryshimet apo letësit që ju janë premtuar degve të ndryshmet e ekonomisë, që nga aplikimi normës e kompensimit të fermerve 6% në vitin 2008, reduktimi në 10%, për barnat dhe shërbimet shëndetsore në vitin 2011-2014, reduktimin i 6% për hotelerin në vitin 2017, 6% për agroturizmin, për librat, për reklamat në televizion në vitin 2018, 6% për autobuzet me motor elektrik në vitin 2019, 6% për investimet në infrastrukturën sportive në vitin 2020, dhe së fundmi rritja në 10% për inputet bujqësore në fund të vitit 2021. Ndryshimet në ligjin e të vëshës të përdorur a e më shpesh, prej dekada që ishin kuptuar si jo efikase në qdo vend të Europës, e jo më në Shqipëri, që ka një administrat të timore të dobot. Kjo pasi përjashtimet fiskale kryojnë mundësi për abuzime dhe ulin të ardurat në bugjetin e shtetit. Por së fundmi, edhe pas rekomandimeve të vazhdueshme të fondit monetar nërkomtar, qeveria ka vendosur të ishbëj sërish këto letësi si dhe përjashtime, kësaj i edhe me misionin për të mbledhur më shumë para në arkën e shtetit.